Parlamenti Europian ka miratuar mbrëmjen e 19 qershorit amendamentin e partive të djathtë evropiane për Ballkanin Perëndimor. Pjesë e këtij amendamenti ishte edhe Shqipëria, për të cilën Partia Demokratike shprehet se vendi do t'i duhet të plotësojë 15 kushte përpara se të mbahet konferenca e parë ndërqeveritare për negociatat. Në një linjë me Partinë Demokratike qëndron edhe sekretari i përgjithshëm i LSI-s, Endrit Brajmllari, i cili e heq përgjegjësinë e veprimeve të fundit politike të opozitës, duke ia deleguar përgjegjësinë për plotësimin e këtyre detyrimeve majorancës. Sipas tij, e vetmja pikë ku opozita duhet të jepte kontributin e saj është reforma zgjedhore. Është një sinjal i cili kërkon që të fusi majorancën Edi Ramën në binaret e kushtueshmërisë dhe të përgjegjësisë që do të marrë majoranca. Në realizimin e këtyre 15 kushteve, detyra kryesore e opozitës kishte të bënte me reformën zgjedhore. Opozita u ul në tavolinë, ngriti grupet e punës, ngriti propozoi ekspertët më të mirë, gjeti dakordsi me 5 qeshorë dhe një dakordsi ku morën 53 ambasadorët më të rëndësishëm të huaj që janë në vendin tonë, pra opozita i ka përmbushur detyrat e saj mbi 15 kushtet për të vazhduar përpara në procesin integruese. Përgjegjësitë e tjera janë të majorancës, janë të Edi Ramës dhe këthire shkon drejt për drejt për qeverinë. Por për socialistin Ervin Bushati, dyert e Bashkimit Evropian janë të hapura për Shqipërinë dhe se shumë shpejt ëndra e shqiptarëve do të bëhet realitet. Pikërisht për t'u afruar këtyre dyerve, majoranca sipas tij ka dyfishuar përpjekjet. Shqipëria ka shumë shpejt do të nisi negociatat me Bashkimin Evropian dhe ky është një lajm shumë i mirë. Shqipëria sot është në një rrugë të pak thyesh me drejt Bashkimit Evropian, pra lajmi i mirë që dera është hapur dhe është në dorën tonë se sa shpejt të futemi në Bashkimin Evropian, pra nuk ka më pikë pyetje që a do ketë zgjerim apo jo dhe a do e meriton të Ballkani Perëndimor, por kjo është një situatë negocimi tashmë. Negociata, premisa, kushte, gjëra për të përmirësuar janë pjesë e rrugës së Shqipërisë për Bashkimin Evropian. Miratimin e amendamentit të partive të djathta evropiane, ai e sheh si një sinjal pozitiv që jepet Shqipërisë. Ku mendoj që ky është një zhvillim pozitiv, pavarësisht nëse vjen nga një grupim i djathtë, pra kuptohet që tregohet më skeptik me një qeverisje të majtë dhe një grupim i djathtë në Parlamentin Evropian ka bërë këto amendamente dhe ka kërkuar, por mendoj gjithashtu që në dorën e Këshillit Evropian, pra dhe të gjithë vendeve anëtare, të gjithë qeveritë përkatëse respektive e kanë vullnetin më të mirë që Shqipërinë dhe Maqedoninë dhe gjithë vendet e Ballkanit Perëndimor t'i pranojnë sa më shpejt. Por sipas opozitës, për Shqipërinë janë vendosur këto 15 kushte. Miratimi reformës zgjedhore sipas rekomandimeve të OSBE-ODIR, financim transparent i partive politike dhe i fushatës elektorale, duke siguruar dhe zbatimin e vazhdueshëm të reformës në drejtësi, përfshirë funksionimin e gjykatës kushtetuese dhe gjykatës së lartë, duke marrë në konsiderat ekspertizën ndërkombëtare, përfshirë dhe opinionin e Komisionit të Venecias. Finalizimi ngritjes së strukturave të specializuara kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, forcimi më tej i luftës kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, trajtimi fenomenit të azilkërkimit të pabazë dhe riadhësimet, rishikimi i ligjit të medias në linjë me rekomandimet e Komisionit të Venecias, nisja e procedimeve penale kundër gjyqtarëve dhe prokurorëve që nuk e kanë kaluar vettingun, nisja e procedimeve penale kundër atyre që janë akuzuar për blerje të votës, prova të vazhdueshme në lidhje me luftën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar në të gjitha nivelet, përfshirë nisjen e procedimeve kundër zyrtarëve të lartë publik dhe politikanëve. Progres i prekshëm në lidhje me reformën në administratën publike, zbatimi reformës zgjedhore, vendim final për ligjshmërinë e zgjedhjeve lokale të 30 qershorit 2019, progres i moteshëm për zbatimin e ligjit për mbrojtjen e minoriteteve, adoptimi i ligjit për censusin e popullatës në përputhje me rekomandimet e Këshillit të Evropës dhe avancimin me procesin e regjistrimit të pronave. Përgjigjen për këto kushte, Partisë Demokratike ja jep Kryeministri Rama. Po mirë, kur pas ka 15 kushte për nisjen formalit negociatave për antarësim, por çfarë duhej kjo rezolutë e partive alate të Partisë Demokratike në Parlamentin Evropian që u votua pa konsensus? E pra, nuk ka 15 kushte për ulje në tryez me Bashkimin Evropian, sepse 7x7 zbëjnë 42 në asnjë vend të botës. Dhe nëse pastaj kjo 15-a duhet për politik,
e prandaj bashkohen kushtet e fillimit me ato të dhimit, atëherë nuk janë 15, po janë 15 herë 100 kushte më shumë për të plotësuar deri ditën e antarësimit. Po një gjë është e sigurt, këta që kapen pas kësaj 15-s, do mbeten në opozitë.